Kryesia e kuvendit ka vendosur që më 27 maj të mbahet seanca e radhës, ku në rend ditë është zgjedhja e komisionit ad hoc për zgjedhjen e kandidatëve për tre anëtarë të bordit të RTK-s, si dhe atyre për komisionin e pavarur për media. Gjithashtu në seancën e sëntës do të ketë edhe debat parlamentar për arsimin me kërkesë të Partisë Demokratike të Kosovës. Pas mbledhjes në kryetari i kuvendit nga kjo parti, Bedri Hamza tregoi për një tjetër iniciativë ligjore që PDK-ja ka marrë, lidhur me ndryshimet në ligjin për TVSH-n që të ndihmohet sektori privat. Qëllimi është që të përkrahet sektori privat dhe në këtë ligj dhe përmes këtij ligji t'i ofrohen lehtësi sektorit privat dhe të vazhdojnë reforma. Një prej çështje më të rëndësishme që do t'i trajtoj ky ligj është kalimi i pagesës TVSH-s në brendi, jo në kufi, ku kjo do t'i ndihmon shumë bizneset, do ndikon në përmisimin e likuiditetit bizneseve dhe në ulljen e kostës për bizneset. E dim që është një reformë madhe, mirë po realisht kjo do të ndodhë, edhe është do të ndodhë ma herët, po përshkak mungesës stabilitetit politiku shtyrë. Ndërkaq ushtruesja detyrës së shefës së grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, tregoi arsyet pse po vonohet procedimi i projektligjeve drejt kuvendit. Ju e dini që ne kemi pranuar agendën legislative, të gjitha komisionet funksionale janë në përgatitje të planit të punës së tyre. Do me thonë që ne presim dhe afati për përgatitjen e planeve të komisioneve është 30 maji, ky fund muaj do t'i gjejtë të gjitha komisionet me agendë legislative në përputhshmëri me agendën e cila është dërguar nga qeveria, plus me plotësime tjera të cilët deputetët do i bëjnë sipas iniciativave të tyre. E pyetur për vaksinimin e deputetëve, Kusari Lila tha se nuk duhet të ketë përjashtim të popullatës dhe ata duhet të vaksinohen sipas moshës, njëjtë si qytetarët.